momente që flasim, Komisioni Venecias është mbledhur në seancë plenare, nga ku po diskutohet edhe opinioni përsa i përket gjykatës kushtetuese. Zotë President, cilat janë përgjithshmëritë tuaja nga verdikti final i Venecias? Faleminderit. Asë njëherë nuk kam pritur verdiktin e Venecias për aktet që unë kam kryer si Presidenti i Republikës, sepse gjithmonë kam respektuar kushtetutën e Republikës Shqipërisë dhe ju dini që kushtetuta e Shqipërisë gjithmonë është bërë si pas vetë rekomandimeve të Venecias. Kështu që nuk pres të dëgjoj konkluzionet e Venecias për të qenë i ndërgjeshëm për aktet e mia. Kam qenë shumë i ndërgjeshëm për këtë gjë. Shpresoj që Venecia të ruaj integritetin e saj. Në Parlamentin Europian është diskutuar lidhur me plotësimin e 15 kushteve për para mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare sa i përket hapjes së negociatave. Çfarë si ishte presidenti këto zhvillime dhe a do të ndërmarr presidenti ndonjë veprim konkret sa i përket sjelljes së klasës politike, një trues për shembull të nivelit të lartë, pikërisht për këtë temë? Unë mendoj që kjo është një çështje e vjetër, në kuptimin e faktit që kushtet janë aty prej vitesh, duke filluar me kryekushtin e parë dhe të pakalueshëm, që është pikërisht ai zgjedhjet lirë të ndeshme. U bë 4 vjet, besoj, që përsëritet në mënyrë të vazhdueshme, sidomos nga Bundestagu Gjerman, por dhe nga disa vende antare, çështja e zgjedhjeve të lirë të ndeshme. Duke nisur që nga hetimi për dosjet e zgjedhjeve lokale në Shijak, parlamentare në Shijak dhe të zgjedhjeve lokale në Dibër, e duke vazhduar dhe me elementë të tjerë, përfshirë edhe miratimin e reformës zgjedhore. Kështu që kushtet kanë qenë aty, janë këtu dhe duhet urgjentisht të përmbushen në mënyrë që vendi të ketë mundësi reale në një të ardhme të shpejtë të hedhë hap pozitiv përpara. Përndryshe, me metodologjinë e re të miratuar nga Bashkimi Evropian pas insistimit të Francës, rrezikojmë që jo të mbetemi në vend, por të kthehemi pas në drejtim të procesit të integrimit të Europian, gjë që do të ishte një dënim i pameritur për të gjithë popullin shqiptar. Kështu që unë shpresoj të ketë reflektim, të ketë përgjegjshmëri dhe të ecet sa më shpejt në këtë drejtim.